Gjithmonë kur ka ndodhur ndryshime politike në Shqipëri, kushdo që të ketë fituar, edhe sikur të ketë fituar status quo-ja, zonat urbane, sidomos brenda Tiranës, kanë dhënë mesazhin që janë për ndryshim. Do mund të mbasësh periferit, mund të mbasësh fshatrat, mund të mbasësh rrethet, po zonat në qendrën e Tiranës janë shumë vështirë ti blesh. Njerëzit aty votojnë kryesisht për çfarë mendojnë, jo për interesat vogla dhe për flas në Tiranë nga ndodhur. Të lutem, po flas zonat urbane të Tiranës. Kështu që në zonat urbane tre mandate. Të lutem, ja ta mbaroj. Në përvërtje demokratike, përveç në një sintet. Jo, 3-4 mandate. Përveç në një sintet që ka fituar më shumë vota, që më duket ka qenë zoti Alfred Rusha, antare kryesisë drejtues, Partia Demokratike nuk ka fituar në asnjë nga zonat e tjera brenda qytetit Tiranës. Domethënë, nuk është problemi që u vodhen votat apo u blen me patronazh në periferi, në fshatra ku ka më shumë varfëri. Po dhe në qytet. Edhe aty ku ka qytet nuk blen. Lutem, aty ku ka frym, aty ku vota merret me frym, Partia Demokratike prap nuk arriti të çajë dhe të fitojë. Po, gjithë që çfarë duhet të më lër ta mbaroj atë. Desha vetëm të them këtë gjë. Ktu kemi dy shina. Një shinë është votat që në përgjithësi gjithmonë Shqipëria në marrë me frymë në mënyrë parimore, ose kryesisht parimore, dhe një shinë zona më të dyshimta që ju po e akuzoni qeverinë edhe me drejtë. Problemi që ndronë, në qofë se Partia Demokratike do kështë fitu këto zonat qytete, brënda zonat urbane, dhe do kështë hun këto periferit, atëre do kishte minimumi të drejtën morale të dilte me këtë qëndrim që po merë.